Analizat e fundit kanë treguar se uji në banjat e Tetovës është i pishëm. Analiza që më bërë para 15 ditëve dhe nga qendra për shëndet publik bëjnë të ditur se qytetarët mund të konsumojnë ujë për pije, por jo në sasi të madhe, respektivisht maksimum 2-3 gota brenda ditës. Mjekët thonë se uji mineral nuk është zëvendësim në organizëm për ujin tjetër normal. Udhëzimet tona janë se uji mineral nuk është zëvendësim në organizmin e njeriut për ujin tjetër që e shfryzojmë çdo ditë. Kur uji mineral është në gjendje normale me të gjitha parametrat, rekomandimet tona janë se i njëjti duhet të konsumohet maksimum 1 ose 2 gota brenda ditës dhe jo të jetë zëvendësim për ujin e thjeshtë, deklaroi mjeku Ratko Davidovski. Edhe pse deri më tash nuk është vërtetuar se uji në banjat e Tetovës ka veti shëruese, megjithatë banorët e Tetovës, por dhe të rrethinës, e përdorin për sëmundje të ndryshme të lëkurës. Për shkak të konsumimit të ujit mineral në banjat e Tetovës, nga shumë banor, jo vetëm të Pollokut, por edhe qyteteve tjera, ekipet e endit për mbrojtje të shëndetit në Tetovë vazhdimisht bëjnë kontrole të ujit. Tek popullata besohet se uji i këtyre banjave mund të shërojë sëmundjen e luksit dhe sëmundje të tjera të lëkurës. Vizitorët e këtyre banjave theksojnë se nevojitet që shteti, por edhe komuna, të investojnë dhe më shumë për këtë vend. Në qendrën rekreative Banja e Tetovës, viteve të fundit vërehet një frekuentim më i madh i qytetarëve, të cilët krahas rekreimit po ashtu mbushin ujë mineral. Në pjesë tjera të banjës së Tetovës uji mineral nuk është i pishëm. Ndryshe banja e Tetovës, që është larg jo më shumë se 5 kilometra nga qendra e Tetovës, është një nga vendet më të vizituara gjatë weekendeve, por dhe gjatë ditëve të tjera për rekreim dhe frekuentohet me të madhe nga qytetarët e Tetovës dhe më gjerë. Me përmirësimet që janë bërë me infrastrukturën e viteve të fundit, duke përfshirë trotuarin dhe ndriçimin publik, me hapjen e bizneseve të ndryshme, ky vend është rikthyer në një atraksion të vërtet për banorët e Tetovës, të cilëve vende të kësaj natyre u mungojnë.